Ja pra, programimi bëhet në këtë mënyrë. Moment. Kërkesa jonë është që të startoj në 37 gradë Celsius dhe të ndalet në 38 gradë. Ja pra, fabrikisht kështu vjen. Besoj që e ka kap kamera mirë, në rregull. Duhet shtypur tastin S. Dhe të mbajtur të shtypur. Dhe selektohet F1. Kur selektohet F1, tregon edhe njëherë ju lutem se bëra një gabim. Shtypet tasti S, setup, F1, duke mbajtur të shtypur. Ende gjishtim këtu, luaj me temperaturën. Pra, kjo F1 është temperatura maksimale, do më thonë temperatura e ndarjes. Pra, kërkesa jonë është të bëjmë 38 gradë. Duke mbajtur të shtypur F1-shin me tastatura poshtë lart, ja pra, drita udhëz, duhet të dërgojmë në 38 gradë Celsius. Dhe e lëshojmë dhe prekim si ekzekutim. Për të vërtetuar se a e ka ruajtur këtë parametër, prekim tastin lart. Pra, këtu thot 38, kështu që është mirë, pra, e mirë, 38. Tash duhet të caktojmë diferencën e ndaljes, do me thënë, sa gradë Celsius më poshtë se 38 dëshironi që ta rregulloni parametrin e ndaljes. Pra, ajo është F2. Pra, tastin S dhe selektoni F2, tastin S e mbani të shtypur. Kjo pra diferenca është 3 gradë. Neve na vjen 1 gradë diferencë. Do ta zbresim. Dhe e ekzekutojmë me këta. Do me thonë, për të vërtetuar edhe njëherë ndryshimin e temperaturës prej asaj maksimales dhe kësaj minimales, presim ose shtypum tastin poshtë. Është 1 gradë Celsius. Temperatura e ndaljes lart pra është 38. Kurse kjo që e shihni këtu është temperatura aktuale, pra që e mbat apo e matë, falni, ky senzor këtu. Ja pra, në qoftë se e mami të e nxejmë pak, temperatura fillon të hyp. Dhe temperatura, do më thonë, në rritje ndalon në 38 gradë, pra edhe ky poçi këtu ndalon në 38. Mirë po është pak të vështirë të mrrim temperaturën 38 me duar, për shkakun se është pak ftoftë këtu në ambient. Mirë po, funksionon. Kaq ishte programimi.